Gomari detektiv. Një herë një kohë, diku larg, ishte një qytet i pasakont që quhej Enimoga. Pse ishte i pasakont? Sepse në atë qytet nuk jetonin njerëz, vetëm kafsh. Kafsh që mund të flisnin, këndonin, kërcenin dhe jetonin në një shoqëri njerëzore. Oh, zot, bashkëshort! Përse duhet të bësh kështu çdo mëngjes? E mora vesh, është mëngjes. Unë do të bëj çajin. Më lërë të fletë, lutem, edhe për 5 minuta. Më fal! Kush është? Pull, shkojmë. Ku do shkojmë? Dhe ku janë gjithë ta njerës? Nuk e ke të quar, kam vjedhur syzet e kryetarit. O, zot, o bashkëshort, pse duhet bashkëshort? Të gjitha kafshët marshuan drejt shtëpisë së kryetarit dhe u mblodhën rreth saj. Kryetari i bashkisë ishte buf i urtë dhe syzet e tij ishin shumë të rëndësishme për të, sepse... Qytetar dhe Enimogës! Janë atje! Më falni, qytetar të Enimogës, jam sot para jush pa shikim. Sikur se e dini, pa syzet e mia, unë jam i verbër. Unë nuk mund të shoh asgjë, vetëm errësirë, errësirë e thellë. Dhe kështu, kam vendosur të mos marr pjesë në zgjedhjet e ardhshme për kryetar bashkisë. Sepse çfarë të mirë mund të bëjë një kryetar i verbër? Jo, kryetar, ne nuk do ta lejojmë të ndodhë. A nuk mund të bëjmë një palë syze të tjera për ju? Fatkeqësisht, jo. Ato syze ishin bërë me një lloj rubini të rrallë që më mundson të shikimin e syve. Ata rubin nuk mund të gjenden më. Atëherë do të sigurohemi që të gjejmë ajdutin dhe t'ju kthejmë syzet. A dyshonit të dikush? Unë nuk do të drejtoja gishtin. Po, të gjithë e dim se kush e ka bërë, është Dil Pradinaki që konkuron në zgjedhje për bashkinë tonë. Vetëm ai ka arsye ta bëjë një gjë të tillë? Nuk e di sa të bëj. Patrulli, le të futemi punës. Dhe kështu, patrulla e Ciapit dhe policia e Demit u nisën të vendosur të merrnin syzet e rubinit dhe të vendosnin Dil Pradinake pas hekurave. Ata u përpoqën dhe përmes marrjes në pyetje, unë nuk kam asnjë arsye për të vjedhur syzet. Unë dua një luftë të drejtë me Bufin. Unë nuk mashtroj dot. Disa përmes inspektimit. Vazhdoni. Kontrollojini cep më cep këtë shtëpi. Nuk mund të gjeni diçka që nuk është aty. Por askush nuk ja arriti të gjente syzet e rubinit. Jam shumë i sigurt që Dhel pra i ka syzet. Ku mund t'i fshej ato? Ah, më duket se kam betur vetëm një mundësi tani. A je i sigur për këtë? Është zgjidhja e fundit. Përshëndetje. Shpresoj të mos jem vonë. Bëj shaka, e di që nuk jam. Unë quhem Gomar, detektiv Gomari. Në fakt, jem e vones. 20 minuta. Ketë sohu djali vogël. Shakespeare një herë tha, kush ka qenë do njerë në orar? A i nuk e ka thë kur këtë? Do shta nuk e ke dëgjua ti. Për sëri, a je i sigur për këtë? Për sëri, është zgjidhja e fundit. Ciapi rëfeu historinë e syzeve të munguara dhe zgjedhjet e ardhshme për kryetar bashkie që ishin në rrezik. Detektivi i dëgjoj të gjitha, por... A mori vesh që? Jo. Më thërristi për një hetim kaq të vogël? Të vogël? I gjithë qyteti është përpjekur dhe askush nuk... Keci, nuk do të dëgjoj asnjë fjalë. Ku është asistenti? Ti ke një asistent? Jo, por ndihem mirë kur përdor këtë linjë. Tani, për sa para po flasim këtu? Dhe kjo është vetëm gjysma. Do të marrësh gjysmën tjetër sa po të përfundosh punën. Mos u shqetëso.
Të kuptova. E kuptove? Të kuptova, ti dhi dhe ti vogëlush? Kalofshi një ditë të këndshme. Shihemi. Detektiv Gomari filloi me hetimin e tij. Dhe ku tjetër mund të kërkonin për të dhënat fillimisht, përveç se në shtëpinë të dyshuarit kryesor? Unë nuk i kam vjedhur syzet e ti. Dhe pse duhet të të besoj ty? Po pse jo? Argumenti mirë. Ku ishe natën e vjedhjes? Unë isha këtu, në shtëpinë time, duke kaluar kohë me familjen time. Kam do një provë? Po, familja ime. Mund t'i pyesësh ata? Pse tu besoj atyre? Pse jo? Argumenti mirë. Pse po konkuron për postin e kryetarit të bashkisë? Shiko për rreth. Jeta në Eni Moga nuk është ajo që ka qenë dikur. Nuk ka pothuajse asnjë punë. Njerëzit po përballen me sfida dhe përveç kësaj, banditi natës i maskuar po grabit njerëzit. Unë dua të sjell ndryshimin. Unë dua ta bëj jetën më të mirë për kafshët. Mendon se Bufi nuk po e bën mirë punën? Nuk mendoj, unë e di. Çfarë ka bërë ai për të kapur banditin e natës? Asgjë. Bufi nuk është një udhëheqës i mirë. Pikërisht kështu do të thoshte një opozit. Unë nuk të besoj ty. Ashtu si nuk i besoj hijes sime. Pse duhet ti besosh hijes tënde? Hesht, unë nuk do të dëgjoj asnjë fjalë. Ti je në shtëpinë time. Unë e di, unë jam detektiv, në regull? Më pas, Gomari detektiv shkoi në për qytet duke folur me banorët e ti duke bërë pyetje. Mendon se bëri pula vezën apo veza pulën? Çfarë? Nëse diçka është e mundur, a është e mundur që diçka të jetë e pa mundur? Meow. Qetësi! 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 Detektiv, çfarë të rejash kemi? Mendoj se pula bëri vezën. Çfarë? E kisha fjalën se çfarë të rejash ke për rastin. Ah, rasti! Unë e di kush i ka syzet dhe e gjithë e vërteta do të dal nesër. Por, ma thuaj? Qetësi! Nuk do të dëgjoj asnjë fjalë tjetër. Bashkë do takohemi në sheshin e qytetit. Do të heq cilpërën nga mullari i kashtës dhe pastaj do ta ha kasht. Ah! Kasht e shishme. Tani, pik muhabeti. Ti je në zyrën time. E di! Unë jam detektiv, në regull. Ditën e nesërme u mblodhën të gjithë në sheshin e qytetit. Kafshët e Eni Mogës. Unë jam këtu për t'ju thënë se kam syzet me rubin të kryetarit të bashkisë. Wow! Por, ato janë thyrë. Wow! Çfar? Çfar? Shikoni, miku im këtu, zoti Përtac, i gjeti syzet buzliqenit mbrëm dhe mi dha mua. Unë nuk thash. Po, nuk kemi gjithë ditën zoti Përtac, por kemi këtë këtu. Mund të shohësh se është për te i riparimit. Mi, për çfarë po flet? Do të flasim më vonë për këtë. Më vonë? Nëse syzet e mia janë thyrë, atëherë nuk do mund të shoh më kur. Këtu po flasim për shikimin tim. Më the se janë të sigurta dhe në gjendje të mirë. A, do të heshtësh tani? Jo, nuk do të hesht. Unë dua shikimin tim për sëri. Më premtove se syzet ishin të sigurta me ty. Zoti kryetar, zotëri, për çfarë po flisni? Njerëzit tuaj duan të dinë. Mos i thuaj këti Gomari asgjë. Se jo, ti je budallaj në këtë mes.
ky njeri këtu... A i është atje? Më falni, ky njeri këtu doli me planin për të thënë të gjithve se më kam vjedhur syzet, në mënyrë që të fitoj simpatin tuaj dhe të fitoj për sëri zgjedhjet për kryetar. Dhe ti re dakord me të? Po, sepse në qytet flitej se Dhelpra do të fitonte këto zgjedhje. Nuk doja të umbisja pozicionin tim, por Miu këtu kishte diçka më të madhe për të humbur. Hesht, more, pudala! Oh, nuk do të hesht. Miu është banditi i natës. Çfar? Oh, pudala! Arrestojeni. Nuk mund të më arrestosh, Bufi po gënjen, po ashtu dhe ky gomar budala. Në fakt, a ishtë ajdu t'i vërtet, a i dhe për taci, i vodhe qyzet. Në fakt, nuk i vodhëm ne. Zoti për tacë nuk ishte kur pjesë e saj dhe këto nuk janë syzet e vërteta. Janë kopje e lirë. Të vërtetat janë ende të sigurta në shtëpinë tënde. U habitët? E po shikoni, unë shkova kudo dhe fola pothuajse me të gjithë në qytet. Nuk ishte asgjë. Asnjë gjë të vetme. Dhe pastaj, kur shkova të flisja me Zotin Buf, shpresoj që budallin të më simpatizojnë. Nuk mund të qëndroj më i verbër. Mos u shqetëso, zgjedhjet janë pas një javë, dhe vetëm një ditë para tyre do të vendosim syzet në shtëpinë e Dhelprës. Pastaj do të bastisim shtëpinë e ti, dhe do të xhirrim dhe zgjedhjet do të jenë tuat. Shpresoj që asgjë të mos shkoj keq. Ah, do të doje. Nuk mund të besoj që të mendoja si mikun tim. Dhe ty, kryetar, të kam besuar më shumë se Dhelprë. Jam i zhgënjur dhe të gjithë janë kështu. Mua më vjen keq, arrestojeni. Dhe kështu, Bufi dhe Miu u arrestuan dhe të gjithë brohoritën për gomarin detektiv. Dhelpra ishte shumë i lumtur. Më pëlqen të të falenderoj. Unë jam shumë mirënjohës. Nuk e kisha menduar kur që një gomar do të ishte kaq i zgjuar. Asnjëherë mos e gjykoj një libër nga kopertina. Kontrollo së pari vlerësimet e tij. Qetësi!